Me nga një lule në dorë të cilat më pasi hudhën në Lumbardh, miq, dashamirë, qytetarë, disa zyrtarë të institucioneve ishin tubuar të shtunën në sheshin e lidhjes në Prizren për të shënuar 9 vjetorin e shuarjes aktorit të madh shqiptar me famë botërore Bekim Fehmiu në kujtim të figurës dhe veprës së tij. Njëri nga iniciatorët të këtij aktiviteti simbolik për kujtimor, Fakhri Musliu, tha se jemi mbledhur që të mbajmë gjallë kujtimin për Bekimin, ndërsa kritikoi institucionet dhe komunitetin artistik që nuk kanë paraparë ndonjë aktivitet për kujtimor të kushtuar aktorit ton të madh. Ai tha se Bekim Fehmiu do të mbahet gjallë fal veprës së tij në kinematografin botërore. Shënimi shumë modest i kësaj date ka qenë me qëllim që megjithatë të mbahet gjallë kujtimi për Bekimin, të mbahet gjallë figura dhe vepra e tij. Por fat të keq, këtë duhet ta bëjnë institucionet shtetërore e madje edhe komiteti artistik. Mirë po, kjo nuk po ndodh, madje nuk po ndodh as teatri i Prizrenit i cili mban emrin e Bekim Fehmiu. Unë jam i bindur se Bekimi do të mbetet gjallë fal dashamirëve të vet, ardhëdashësve, adhuruesve dhe veprës e vet. Vepër e cila ka bojë honë mbar botën. Gazetari dhe publicisti Fakhri Musliu tha më tej se Prizreni duhet të bëjë më shumë për Bekim Fehmiu. Edhe para 2 vitesh kur e shënuam 7 vjetorin, u mor në iniciativë që të mbahet në formë festivali ta quajmë ndoshta Bekimi Prizrenit, Prizreni Bekimi i botës. Mirë po, nuk ndodhi. Mandaj nuk ndodhi as tjetra se një plakat që duhet të venje pikrisht këtu, që do të ishte utrëfyes për vizitorët e Kalas, me në 4 gjumë me citatet e Bekimit për Kalan. Prizreni i ka borx Bekimit, sepse Bekimit paktën këtu e ka filluar. I ka filluar hapat e parë të aktrimit, nga këtu ka arrit majet e botës, filmit botëror, dhe Bekimi ka shkruar një ndër librat më të mirë që ndokush ka shkruar për Prizrenin. Pra, librin e tij, pjesën e parë, e shkëlqyer dhe të mërshme, është një odë që rallë kush mund të shkruan. Pra, Bekimi ka dashur tepër shumë Prizrenin. Miku i fëmijërisë, Salahedin Krasniqi, evokoi disa kujtime që nuk i shlyen nga memoria, kur Bekim Fehmiu po arrin të shkëlqimin e tij të madh në kinematografi. Në një bisedë në Prishtinë, i tham pse s'po vjen Prizren. Deri sa nuk pastrohet ky lëm për bushtricën, unë nuk vinë Prizren. Luani, Luan Kryeziu, tha, qysh njesër do të filloj me, nëse fillon e lejmërëmni, edhe unë e vi të pastroj Prizrenin. Në një intervjist të hershme, këmë pas lezu, cilën qytet e danë masë të e përmi. Bekimi kishtë e thonë kështë, e du Sarajevën ku këmë lindë, edhe Prizrenin ku e këmë kalu rininë edhe ju mbanë. Ndërka që iniciatori tjetër i këtij tubimi, aktori Gjevdet Doda, lexoi disa nga deklaratat e shumta që kishte bërë në shtypin e kohës Bekim Fehmiu. Qëllimi im ka qenë t'i tregoj botës se edhe një shqiptar i vogël mund të jetë njëri i mirë dhe punëtor i mirë. Mirë po këtë nuk e kam marrë në mënyrë fantastike që të krenohem të tash se kush e di se çfarë bëra. Qëllimi ka qenë ta bind dikë se mund të ecim përpara, të zhvillohemi dhe t'i japim kontribut shoqërisë, prandaj dihet se kontributi im, edhe po të doj dikush, nuk mund të ma mohoj. Iniciatorët e këtij aktiviteti shprehin besimin se vitin e vim, kur mbushën 10 vjet nga vdekja Bekim Fehmiut, institucionet tona do të përkujtojnë më shumë dinitet figurën madhore të aktorit të madh shqiptar.